Prerja pa kritere pyjeve madje dhe në zonat e mbrojtura nga shteti është një fenomen gjithnjë në rritje, ndërsa personat të papërgjeshëm shtojnë fitimet e tyre përmes kësaj veprimtarie të paligjshme. Mjedisi dëmtohet gjithnjë më shumë, por duket se dora e të gjitha tyre që shkaktojnë këtë masakër tashmë do të ndalet. Ora News sjell pamjet ekskluzive të një operacioni që është kryer në pyllen e Kularit, siç njihet ndryshe zona e pyllit të Divjakës deri në gryk derdhjen e lumit Shkumbin, dhe është drejtuar nga ministri i mjedisit Lefter Koka. Ndërhyrja ka kapur në flagrancë disa persona që në ato momente po prisnin pemët e larta të këtij pylli. Ministri i mjedisit Lefter Koka tha për Ora News se këto operacione për të mbrojtur pyjet nga shkatrimi pa kriter, sidomos në zonat e mbrojtura nga shteti, do të jenë në fokusin e punës së dikasterit që ai drejton. Kam një kontroll do të quaja të befasishëm, ku sigurisht është për të ardhur keq dhe ajo që ndonë të shkon në mendje, në çdo rast besoj strukturat të shërbimit bujor, besoj që janë bashkëpunëtor të këtyre pra banorëve të zonës, si vetë në mënyrë paligjshme bëjnë pra këtë ndërhyrje në një zonë të mbrojtur. Gjerasin t'i bëjë thirrje të gjithë punojësve të shërbimit pyjor në Republikën e Shqipërisë, të jenë kujdesshëm, tashmë ligji do të veprojë dhe kundra tyre. Në prioritetet e qeverisë shqiptare është pikërisht pra dhe ruajtja e ambientit, ruajtja pikërisht dhe pyjeve, gjithashtu dhe zonave të mbrojtura, siç dhe juve cilësuat. Kjo është një zonë e mbrojtur, por që fatkesisht nuk mbrohet pikërisht nga ata njerëz që janë caktuar për ta mbrojtur. Ndërhyrjet janë shumë radikale në të gjithë punonjësit e shërbimit pyjor, të cilët për vite të tëra ndoshta pikërisht vetëm këtë funksion nuk ka kryer, të shërbejnë pyjet dhe të ruajnë ato. Unë ju garantoj që në një kohë shumë të shpejtë situata do të ketë krete ndryshme. Ndaj personave që u kapën në flagrancë kanë nisur tashmë procedimi penal, ndërsa do të hetohet për bashkëpunëtorë të tjerë në këtë masakër.